Thunohet barbarisht polici bashkiak në Vlorë dërgohet me urgjencë drejt spitalit. Një ngjarje rënd raportohet të ketë ndodhur së fundmi në qytetin e Vlorës. Mësohet se një polic bashkiak është dhunuar barbarisht në qytetin bregdetar. Sipas informacioneve paraprake policia, bën me dije se personi me inicialet BJ ka marrë lëndime serioze duke u dërguar me urgjencë në spitalin e këtij qyteti në pavionin e kirurgjisë. Lidhur me këtë ngjarje, deri më tani nuk ka një reagim zyrtar, deri në një njoftim nga Blute e Vlorës, informacioni dhënë në këtë lajm mbetet paraprak.